Të dashur qytetarë dhe qytetare, Edi Rama duket se protestën e gjysmë milioni shqiptarëve dhe rrethimin gjer në mëngjes, de facto rënien e Bastisë, e ka përjetuar si një fushëbetejë të mbushur me kufoma, kafka, gjymtyrë, plënce, zorrë njerëzish dhe kuaj, si Vaterlonë e tij. Ky gjumëprishur nga protesta epike e gjysmë milion shqiptarëve të mbledhur nga të katër anët e Shqipërisë dhe të katër anët e dheut, në fakt kërcënoi protestuesit me masakra dhe me përgjakje, me histori vrasjesh e të tjerë. Me këtë rast, meqenëse ka përdorur një personazh të Stendalit për narrativën e tij, do t'i përgjigjem se Për Vaterlonë ka me qindra personazhe nga rreshterë në feldmarshall romantik si Fabricio, por midis të gjithë atyre Edi Rama është si vlla siamez vetëm me njërin prej tyre, me rreshterin Thenardier të Viktor Hugoit, i cili nuk luftonte, por vidhte të plagosurit dhe u shkulte dhëmbët e floritë. Njëlloj si Thenardier Edi Rama vjedh dhe ka vjedhur këto kohë popullin më të varfër, Ka vjedhur votën, vjedh fondet, vjedh kafshatën, vjedh librat e shkollës, vjedh ilaçet e të smurve, vjedh pasuritë publike sikur të ishte një kolonizator, vjedh shpresën, rininë e shqiptarëve. Ndaj dhe thirrja ime largohu sa më parë nga detyra dhe prit verdiktin e drejtësisë, e cila vonon, por nuk harron.